përshëndes shikuesve me të gjithëve. A jeni mirë? Me Ramazan, qish po kaloni, urime, ju koft, edhe agjerim të letë. Sot e kom vendos të pregaditi një tomel, na i thojmë Tomel Oriz, plus i thojmë ndryshe setlijash, na i thojmë Tomel Oriz, përbërësit i kemi këtu. Tomel e masim, 1 kile e dishka, një gotë e kemi oriz 200 mililitra, edhe qëtërsen kur gjo shiqer na duhet, përbërësit janë këtu. Hajde bismillah, e fillojmë me pregatit për iftar, na boft mirë, një omëlzim të letë, dhe të shishme unë për veti shumë e du, e pëlqej shumë Tomel Orizin, një gotë, 200 ml, dhe ta masim, 2 gota, 3 gota, edhe një përmushim 4 gota, qka për nga del. E rrezim shporedi, e vlojmë njerë qumshtin, tane e qesim orizin. Orizin na bëhet shpejt për 15 minuta, të përzim vazhdimisht, se na nëzitet. Qumshi ashtu vlu, qesim orizin, qumshti vloj, ja ndalim shporetin pak, ja ndojmë tu, ja këm ndalë rrimun, ta që përzim shti vazhdimisht, ja ndalim rrimun shti, e lojna në tresh. Ishti kada e vlon, lojna shporetin e kom dalu në dysh, kada ishti 15 minuta kejt janë. Tomel Orizin gati e kam, që u zjar, edhe ja qesim shiqerin, ja nalim pak, në dysh e lojna. Qesim shiqer, 2 luk, 3, 4 luk, 5 luk, 6, 7 luk, 8 luk, 9 luk, 10 luk të sheqerit. Si ta prevojna e këshyrim, të përzim pak edhe është gati, edhe i qesmi në pijata, ja ndalim shporetin. Tomel Orizi është gati. Hajde bismillah, që shti e qesmi në për. Bismillah. Dy kotlaqa taman, edhe pak tjepër. Këtu plot nuk mushën. Kotlaqa gjys. Gjash persona, Tomel Oriz shumë të mirë, e maroj shumë tepër të mirë me Tomel. Kur të hajë sikur kur hanë kajmak, qa që mirë bëhet. Neve na boft mirë, juve ju përshëndes të gjithve shikuesve, ju përshëndes për Ramazan, për iftar, për krejt, me të mira, inshallah. E
për iftar e barova o molzilën e pregatita Tomel Oriz. Na bofshin I mirë, Tomel Orizët I kemi gati, I kemi ftofë në frigorifer 1 orë e gjys, edhe shti janë gati për të hangër për iftar. I kemi veç t'i prevojna, t'i kalzojna qëfar jënë bo kretë, jënë trashë me shtu I kom mara. Qefë na bofshin mirë, juve ju faleminderit, për darkë I kemi për iftar. E pëkshyrimi që shënë bo, që duhet më bo Tomel Orizi, që shto është ma I mirë. I tesh e trash shumë e mirë. Altën lasë u bo shumë e mirë. Nashto e kemi qef, ditën e mirë I faleminderoj, që më